πω πάνω. Πόσο πάνω, το 1, το 3, το 4. Ωραία, γεμί έρθει μόνο. Πού είχαμε 8. Πού είχαμε. Τσα, ακόμα βάζω το όνομα τσα. Ακόμα τσα. Λούκα μπράζια. Α γιάσκε μπα. Πάπα μου το πει γιτσκά άτερα. Έτσι, Λούκα μπράζια. Δεν είμαι τόσο πάρα. Ποτσά γιτσκά το κάμπτα. Γιτσκά το κάμπτα να δεν πρέπει να σκένα. Και πει μια από τύπο. Αμάν, τσάμ και φανχά. Σα το κάμψαν. Αντιπροσωρείτε πράγμα την ίδια τζέρα, γιατί θα σα το πω. Μη προσωρείτε. Καθόν δεν πρέπει να σκένα γιτσκά και με πελτσένε το τζέ, τσέ και μπερδέρι τάνι. Τσέ, προσάμα. Do t'i tregoj edhe aty qa me përqenë mua të këti. Se kam përgatitur një diçka për ty. Kam përgatitur një surprizë. Dhe mund të shkoj ta marr për tani. Dhe ti kam thënë edhe tek kërcimi që kemi bërë te studio. Jo, na më të keqin. Qa surprizë? Niks, nuk e kam seriozisht. Nuk kam seriozisht se më ke shumë nervat deri këtu. Okej, me këtë surprizën? Nuk e di. Po shkoj ta marr. Nuk e di, nuk. Ku po vet? Po shkoj ta marr surprizën. Seriozisht e ketë mund. E kam shumë seriozisht. Dhe mund të hapësh të shikosh çka ka brenda. Nuk duhet të hapësh. Dhe çka kam shkruar. Hapet. Ata hapë këra rush. Ta kam bërë këto duart. E ke bërë vetë? Ideja vetë. Nërë, se po më që ditë seriozisht lidhje ketë me mund. Wow. Tu ke çka kam përqyër. Kjo shkrimi im nuk e di. Nuk e seriozisht? Mund të ledzosh. Në që fse ledzon dotë. Arsë... Qa të dhëmë? Arsë gjyja? Ma këtë të dhëmë? Arsyeja. Përse, kam zjedhur. Këtë lullen këtu. Au. Që është kaktus. Po me kaktus që në të më? Ta do të atëm arsyën. Po më që ditë me përkam së jetë ishtë. Ha? Êshtë se, aji simbolizon qëndru e shmëri, mbrojtje, për shtatshmëri dhe forcën e mbrendshme. Këto janë cilësit po këto që shoh tek ti dhe që unë i pëlqej. Të lexoj. Qëndro vetvetja gjithmonë. Këta mund ta mbash aty dhe të më kujtosh mua. Dhe të dish dhe veten. Që pak vështirë për t'u afruar, për ka këto lullet e bukur. Jo, unë e di vetin. Në edhe unë e di. Kush je ti? I like this. Të thash? Po ku ka që i bëmanë që më mësim ti? Atë kam poru të prapa skena, se ta kam të në gjithmonë. Po me ti, këta një laf ke po, i pa, të kam të në dhe i bëmanë që më. Dhe të kam të në që jam surprizu e se prisja këtë duratë. Jo, se nuk... Nga, unë jo. Nuk je... Nuk e di unë... Êshtë diçka simbolike dhe kjo më përqevu që... Like. Më pëlqen dhe që ti je vetvetja dhe ta kam thënë, qëndro vetvetja. Në gjë, unë e vlerësoj këtë temë të rejten, por mendoj se duhet të rish pak se je futur shumë ke gjithë ditën që po më vërdalisesh, je shumë afër, nuk kam qefë. Gjithmonë jam vërdalisur, jo gjithë ditën, gjithmonë kam ardhur nga mbrapa. Se jetë gjithë kosë mbrapa meje, një pak distancë, pak të në t'i ledzoj, t'i mendoj këto. Po, duhet t'i mendoj. Tjeshtë, më kjo rrënë për të menduar. Ore, kjo konfidenca jo të sërësisht. Së ditë. Anyway, thank you. Pëlqeu, ata. E prisja? Jo, nuk e prisja. Jo, se nuk ike, më mundor i këtu. Se nuk ike? Di njërë ti e para, pas taj dalu. Po, dhe ike shte. Jo. Ike shte, po, no, sërësti. Look, this is shumë më bukur për... Në vetë ti ke unë. Duhet dalësh një ti para. Pastaj po dalo. Mos më ndjek nga mbrapa, të lutem. Mos e ke problem se nuk të ndjek. Po mos më ndjek.
tani shtriqemi sepse kemi disa pista për të diskutuar dhe filloj me të parin Redionin që ka një mënyrë shumë të çuditshme të bërit të gjërave, i thot Kel dhe s'pa me rakë se nuk të ndjek nga mbrapa dhe bën atë që askush nuk e priste e ndjek nga mbrapa. Po më ka çmendur. E përndjek më sakt për gjatë gjithë festës. Redion, më thuaj pak kur të lindi ty interesi për Keldës, dhe unë nuk e kisha parashikuar. Interesi ka qenë që në fillim, i kam thënë, më pëlqen mendimet që ka, opinionet që jep, më pëlqen mënyra si i mendon gjërat, më duket vajzë e zgjuar. Por nuk e di pse nuk ka besim ajo, ose ndoshta nuk ka vetë besim, nuk e kuptoj. Si ofendon vajzat e tjera, të shijon kjo gjë? Gerta, të lutem të pastaj, se dua të dëgjoj pak Keltën dhe Redionin. Çdo kush ka gabimet e veta, kupton? Redion. Nuk është se më pëlqen ajo pjesa arrogancës ose normale, por pjesa si mendon gjërat, opinionet që jep, po. Pjesa arrogancës jo, nuk më pëlqen më të ofendoj të tjerat. Edhe pik. Ma mund ta kemi vëmendjen te çifti dhe Kelda. Te dyshja jo te çifti. Mos e devijojm. Për të gjithë kohën që Kelda refuzoi të ta jepte në fest. Për gjitha pyetjet që mbase nuk i morën një përgjigje. Për gjithë vëmendjen që e doje dhe mbase nuk ta dha në fest. Tani është momenti. Do ma jap në një takim. Dhe Keldës dua të zbuloj pak interesin tënd, dëshirat e tua, çfarë pëlqen ti te Kelda, pse Kelda nuk për të përgjigjet do të njësoj. Nga ana tjetër e respektoj shumë sportivitetin me cilin e trajtove të gjithë situatën, ndërkohë që Kelda vazhdimisht përpiqej të thoshte që s'kishte interes tek ty apo që shumë gjëra i dukeshin të tepruara, por ndërkohë ju lutem mos qaroni ju të dy. Me çfarë po shohun Kelda ose po bën të vështirën ose nuk ka vetë besim? Çfarë do të më thën po bëj të vështirën? A mund të themi diçka një bakut kur një gjitha grua ha popcorn edhe ti po e josh edhe ajo vazhdon e ha, dhe më thonë që ka diçka që po gabon. Ja hëngri ka një gjë të vështirë. Ajo vazhdon të hante kokoshkat e veta dhe i shijonte dhe ky i qëndronte nga mbrapa. Ky bëri një dhuratë dhe priste një puthje që ajo nuk ja dha. Ishin shumë. Jo fare, unë i tregova një pëlqim. Po vdisje. Thjesht unë kisha një pëlqim dhe ja tregova, ja vura në dukje pëlqimin tim që kam unë për atë. Bëre edhe shikimin si aktor telenovelash. Normale më jam. Ajde Redion, tani më sqaro pak për situatën me Keldën. Kelda, të lutem, dua të fokusoni pak tek njëri tjetri, ajo që pam. Dua ta di pse nuk ka besim Kelda. Nuk është. Do të them për atë çfarë i tha shumë. Çështja e besimit. Po çfarë çështje? Pëlqimi, nuk të pëlqej Redion. Shqip. Je shumë njeri i mirë, shumë djalë i mirë, po s'më pëlqen ti çdo të që unë duhet ta kthej më s'më, nuk më pëlqen më vash shumë. Jo më fare, nuk e kam atje. Nuk e shoh vetin as me ty, as kam lidhje me ty, as nuk, si ta them unë, nuk je fare në rrethin on my radar. Fare, zero. Në radarin tim. Kjo është në radarin tim. Kjo është reale. Çfarë të mund të do nuk mund ta bëj gjën kot. Të them tash, okay, se folit ti diçka ti pusha. Më duhet të fol diçka. Se folet diçka të mirë për mua, okay, e respektoj, por nuk mund t'jap një jeni në dy nivele shumë të ndryshme të jetës. Diçka falso. Që të ka lidhje fare me pikë më në fillim se sa. Ti futemi diçka e kotit, është komplet kot. Redion, ti i beson se që do të Kelda apo jo? Jo, ti mendon se Kelda ka një pëlqim për ty? Po. Pse? Po e ka një pëlqim për mua. Okej, je delusion, no chat të mund të shë. Am pastaj edhe më bëjtë, mos mbajtë, unë nuk do të kem gjëra negative. I besoj shumë. Më thuaj çfarë elementësh ke parë nga Kelda që për ty përkthehen në sinjale. Ajo merr frymë. Pse të pëlqen Kelda? Ajo merr frymë. Jo, ajo të lutem. Bruni flas ajo për gjigjën. Redion. Po edhe te kërcimi i pëlqeu shumë, domethënë bashkë bisedimet që bën edhe mendimet i mia i merr, opinionet e mia i merr. Kupton, nuk është se ka të ardhur në një sekti që mund kem për një. Po kjo është më sinjale, ç'a sinjale po bëhet. Kjo është thjesht edhe Arioni bën të njëjtën gjë me mua. Dhe më thënë është, nuk ka asnjë ndryshim nga marrëdhënia që kam unë me Arionin dhe marrëdhënia që keni ju të dy. Dhe unë e di që Arioni nuk po pëlqen mua. Po mirë, në fillim kështu është si marrim gjërat avas avas. Madje mua përçafon pa ja kërkuar. Po, dhe kemi disa ditë që njihemi me njëri tjetrin. Jo avash, po. Dhe prap jemi po te ju, te e njëjta marrëdhënia që keni ju të dy. Po Redioni vërejtë diçka më shumë, si për shembull Redion.
Po mua kështu më duket, di unë qoftë un gabim, po dhe unë i kam thënë që pëlqime kam, nuk po them un jam i dashuror i shekullit. E kuptoj. Po gjithsesi un po shpreh pëlqimin tim, kupton? Po edhe un mendoj se ajo ka të njëjtën opinion për mua. Edhe ajo më pëlqen. Thjesht nuk e beson as me veten, nuk do ta besoj. Do ishte shumë më qartë. Më beso po e shtyp këtë pëlqim që pas ke për regionin. Po se jam mohon vetes të pëlqim. Ka frikë na dashuria. Po nuk e kam pëlqimin. Sa e sigurt je? Një bilion. Ai thotë që ti e shikon, që ti merr mendime. Jo, jo, kjo është pjesë. Flas me njerëz dhe di ti respektoj fakti që është marrëdhënie normale që ka mënyra si më ka folur, mënyra se si vjen në shkuajë, është njëri që pëlqimi dhe respekti. Po, është rrethish respekt. Kam dy gjëra të ndryshme. Kur ikë nga ajo fest, nuk është se mendove për regionin para se të po mendove se kokën mbi asta. Ishte në një cep me Gentin, duke folur me Gentin, duke sqaruar me Gentin, asë kishte më një farë. Do kalojmë pastaj tek ai historia e agresiviteti. Po ndonjë pravat e Gentit. Ti më mirë pranoje refuzimin. Është më elegante ta pranosh? Okej. Okay. Muam pëlqen kë mungulja e regionit. Jo. Po se po i bie murit me koka më. Jo, është përgjigjen e asaj. Ajo thot, ai më thotë ti, unë po të them, kjo është përgjigja ime. Joja nuk është një po më e vështirë, është thjesht një jo. Respektoj atë jo përgjigjen e asaj. Ta dha një përgjigje më zemër. A do ta ndalosh këtë interes, këtë përgjigje? Të shikuar si vjen rrethana, atun e kam thënë e dua edhe një takim me Keldën, ja kam thënë shumë mirë, ja kam thënë më përpara se të shkonim te partia, ja kam thënë te vallëzimi. Je i vendosur që do ta marrësh ato takim me çdo kusht, Redion. Por do? Bëja edhe njëra shkelin e syrit? Bëj edhe një herë. Bëj edhe një herë. Po bëj se disa fjalë kishe brenda asaj shkelje së syrit më dëgjoj mua. Kështu. Po bëj bashkëndan. Jo, jo. Ama. Po një herë bën gjëra të bukura me ky. Ta kemi apo. Bravo Redion, bravo. Po ja bëj. Kelda, po ti mendon që do kesh një shans me Redionin në një takim jashtë ai studioje? Po, patjetër. Sigurisht. Do më lesh aty. Apo në këtë pikë trëmbesh se duket që shikim ajo me gjë. Nuk, no, seriozisht nuk më pëlqen mua. Shiko, lutem me që se jemi këtu ta themi dhe ne një mendim, është një vajzë mjaftueshëm e rritur sa të dinën se do ka hapësirë apo jo për patur një pëlqim nesër për ditë vit apo jo. Është mjaftueshëm e rritur dhe ai kur i thotë ti s'ke vetë besim, në fakt donë ti thoshte ti s'ke besim. Mi pa, tani ne nuk e dim, Arion, në këtë pikë është marrëdhënia e Redionit dhe besimi dhe vetë besimi janë të ndryshuar. Vetë besimi se shko ndonjëherë duhet të kuptonin që fjalët marrin vlera. Ne komunikojmë nëpërmjet fjalëve. Kur ti i thua një vajze ti s'ke vetë besim, është ndryshe nga ti s'ke besim te unë. Kështu që mësoni të formuloni fjalë të cilat mos ju kundërshtojnë, mos ju bëjnë mos ju krijojnë armiqësira me vajzat, sepse ajo në momentin që ti thua s'ke vetë besim ajo të grinë, të shqyen mishin me thonjë. Ja, mos po mgrinë apo qesh. Çka sa e bukur është kur qesh. Që i qendron ti nuk e di. Eksperiencë jetësore mjaftueshëm që ti afrohesh Keldës, nëse ti do kisha ndonjë marrëdhënie me të, ajo do ishte, po themi babysitter i jot, se nuk dua të përdor etiketime të tjera. Kupton, nuk të sheh. Yes, të merrte trajnim për future me mua. Në jetë që ju të keni një nuk e di më të e peti eksperiencën time në jetë që ka që sigur dalohet zemë me vërgja që bukë bëjë skovër mos e gjyko një lipër nga kopertina që ti dhe ka po jo më jo fare seksual dalohet nga të gjitha seksuale, qëndrime dalohet nga të gjitha qëndrime që ti ke që i përkasi ore dion sa vjet që e një teta leta 24 ju flia të ju nuk kena në e pinta në familja parimisht se unë se di moshën po kur ajo ishte në moshën tënde dhe bënd eksperienca që po bënd ti ti ishte të lagja të lujt kalqeto, vla se ishe 14 vjeç. Po mirë më dashuria as një moshë, Arion, që ke këto mendime. Jam shumë e rritur, thot, ma dje po të frekuentohesh me mua, do marrësh vetëm leksione jete, jo dashurie, jo seksin, jete. Sepse ka një përvojë tjetër jetësore. Mirë, është njëjtën moshë ka Redioni, ka edhe Genti dhe mendoj që mbas nuk duhet të përshëndrohemi as shumë çka ke kaluar. Tek një koment që Kelda ka bërë në fillim të këtij programi, sepse ndonjëherë ne diçka tjetër kemi në mend dhe diku tjetër shkojmë dhe gjejmë atë që unë them se ata të dy do martohen. Ai është kaq naive sa të shkojë ditë edhe dashamin ta kemi edhe tjetër. Po nuk mund të shkojmë çorras ditë tek Kelda që kërkon një djalë shumë eksperiencë. Po nuk po flas për rastin e Redionit, po flas që mbase Redioni mund të ketë 1 milion gjëra që Keldës nuk i pëlqen, por kjo mund të jetë mos jetë një prej tyre, se të njëjtin rast kemi dhe Gentin. Nuk është se Genti ka eksperiencë të tjetër, po prapë për Gentin ka pëlqen se si Gentit nuk Keldë aty do duke e pa vend edhe e egzageruar fakti që Redioni kishte ardhur me dhuratat tek festa. Yes. Për ty po. Nuk e prisja. Nuk e prisja fare. Okej. I kam thënë jam surprizues, nuk e prisje normale. Ndërkohë Rebeka, ti nga ana tjetër e ke patur shumë të vështirë që të mbash
Genti. Menaxhosh Genti. Genti ishte me Gertën, ndërkohë që Rebeka ishte shpirti i festës, sa shumë ke kërcyer ti, sa më kanë thënë këto dhe persona që kanë qenë prezente në festë. Genti ishte me Gertën, ti e ndryhyn disa herë për të tërhequr vëmendjen që ai të vinte me ty, ja del në një moment, Gerta largohet, shkon diku në një qoshe mbrapa shtëpisë me Ardin. Do t'i kthehemi në një moment tjetër, besoj, ose nëse keni një koment të dim se çka keni bërt, më e thoni tani. Dhe pastaj Genti pikërisht kur ti mendove që e sigurove, shkon tek Kelda. Omeg, mund të them diçka? Po. Më duket sikur shumë njerëz tek festa kanë ardhur jo për të kënaqur, po për të zënë ose për të sqaruar disa gjëra të tjera. Unë kisha vajtur se do të vërtet. Sa naive që je. Mendon që Genti po zihej dhe po sqaroi? Po. Unë asfar kuptova, unë Kelda kishte dëshirë të sqaronte një gjë me Kendin. Jo, unë sqaroj. Edhe Gerta kishte dëshirë të sqaronte një gjë me Gentin. Na çfarë kam kuptuar unë agenti? Genti nuk është tip që të thojë, "O më lirë ha tani." Është sqaruese. Jam shumë dakord. Edhe Albi me Katrinën sqarohen her pas here, i pam. Ne ishim duke kërcy, duke pi, to zije në vënd që të festojnë. Ha më gente? Unë kisha ta gjera për sërë dhe me Gerën dhe me Keldën. Gentë qaruësi, po më thuaj pak qatë qarove? Sepse, jo, pas të jesh një sjelet Gertës që ishte komplet shpërfilës edhe e pyta për qa ishte. Edhe thjesht, ti qaru ma to atër mbetit, ato gjera që ti shëshone. Ti qaruat? Me fjallë. Dhe pastaj edhe me Keldën pashu, se unë nuk jam nga ata që i thot shokut, ma bëjnë një shoqe, po i shkoj direkt. Kurdo? Ti pas ke qenë në punë tek ajo festë. Jo, ti nuk pas ke qenë për të festuar. Edhe kam shijuar pafund, kam shijuar edhe me Rebekën dhe me Keldën dhe me Gertën. Mhm. Dhe me Albin. Kështu që po dhe me Albin më burr. Kështu që ti ore, di si jeti vlla si ato 7 xhuxhet e bërbardhës, ai xhuxhi funit. I do ti bërbardha. Ti bërbardha. Po i jepi më vlla hapësir vetë. Bërbardha. Kush më e gjon më burr? Bërbardha. Ha, un bërbardha, se un jam ai protagonisti. Ti kush je? Ti bërbardha. Cili je? Ndoj princ. Thuaj ti edhe emrin sta din se thotë edhe Zhaku Renato. Ha. Po Zhaku si shpirt, mos kemë Zhaku. Si jepi hapësir kohore. Po të mesish ato 7 xhuxhat e bërbardhës, ai xhuxhi funit. Kemi bërbardhën këtu për kërkon dhe princin. Po arse na lodhe për të Albin, po edhe Albin çaj. Ti vazhdoj jep dorën Gentit, prap jap dorën Aldos, prap jap dorën Andreas. Gjithë jap dorën ty, sta jap dorën. Se të më mosh nuk je afër meje. Ka ardhur për çunat. Si më si xhuxhat të bërbardhës, ha ze vllai jepi drejtim, llaka ne, llaka ne, llaka llaka. Kanalizoni. Vllai jepi drejtim. Mos përmend Albi këtu. Ta thash edhe herë tjetër, nëse do të përmendësh Albi, maj si karamele në gojë. Kaq, të mbërcohesh. Lesa vetë vetë. Pa, mos na çmendë të bubilin. Jeni duke bë llaka llaka, unë isha në punë time, edhe pijen mangecën fyt. Ha mar burr. Çfarë të them, merr pi po. Po mos e fol pra. Mos e thuj Albi, çe do me Albin më vllau, ora ke punë me Keldën. Merru me Keldën, ke punë me Zhakun, merr me Zhakun, me Arion. Çpun ke me Albin më vlla, ore fle, duke më ndonjë për mua çfarë. Tan, vazhdo programin. Ha, pun po e vazhdoj programin, po je ti a pjesë apo si je pjesë? Djema. Ha, se na çmej analizoni më rit. Po je ti na se ky Xhuxhi për bardhës vetëm hedh ndaj gjë. Po bardha. Kanalizoni më rit. I rikthehemi pak Rebekës, ju lutem, se do të shkojmë sërish. Njerëz që vuajnë ka rrallë me gjë. Po le më sa. Po bardha po le tani. E kuptoj, e kuptoj. Ka mundi Rebeka koment për Rebeka. Si? Bëri një koment Rebeka për Gentin, që tha nuk të gjen keq të thotë jo. Po. Jo, jo, si ishte mbi keq, është bamirës. Jo, jo, kjo çuna Gentin që je pak do të mbash mirë, mban pak mirë. Je. Me fjalë që ai ka plotësisht interes. Çdo si qesh? Jo, jo, se kjo do të thotë që ti ke interes dhe kjo edhe ne të bëmë me zor. Që nuk do të prishësh muhabeti, nuk je njëri arrogant ti thua. Jo, jo, shikoj si është puna. Unë kam thënë që por Rebeka, po vërtet. Jo, një sekond, se kjo do të thotë që ne kemi më me zor. Këtë ky nuk do sepse është i dashuruar plotësisht me Rebekën. Jo, jo, nuk e kisha. Jo, kjo është, kjo është momenti që ti. Atëre kjo do të thotë që ti ishte me atë se kishte me atë. Ai do të thotë jo, më se nuk i. E quajti atë një herë, një herë. Do të thotë që ti më thanë.